Të dashur bashkëqytetarë, në këto ditë vështira të përballimit të pasojave të katastrofës humanitare të tërmetit, do kisha preferuar që gjithë koha dhe vëmendja ime të ishte në funksion të bashkëqytetarëve të prekur dhe të mos isha i detyruar të drejtohesha me këtë mesazh. Mirëpo rëndësia që ka liria e shprehjes për demokracinë tonë dhe kërcënimi i rënd që po i vjen kësaj lirie thelbësore nga paketa ligjore propozuar për qeverisë, më kanë detyruar mua dhe gjithë opozitën e vendit për të angazhuar në kundërshtim të saj. Ajo që na ndodhi nuk ishte vetëm një fatkeqësi natyrore, por edhe një fatkeqësi njerëzore, sepse po mos të kishim patur abuzimin, papërgjegjshmërinë, neglizhencën apo paaftësinë e zyrtarëve të kësaj qeverie, numri i viktimave dhe dëmet do të kishin qenë shumë më të vogla. Mirëpo në vend që qeveria të merrej mendim ndaj të dëmtuarve dhe me vënien para përgjegjësisë ligjore të zyrtarëve të saj përgjegjës, ajo është duke përdorur politikisht këtë katastrofë për të bërë show mediatik populist dhe për të fshehur një tërmet që po i shkakton themeleve të lirisë dhe demokracisë në Shqipëri. Në kushtet kur opozita, mediat, shoqëria civile, mbar kombi shqiptare ka vëmendjen të përqendruar tek plagët e hapura nga tërmetet e 21 shtatorit dhe 26 nëntorit, tek bashkëqytetarët tanë të pastre që po ballafaqohen me dimrin kushte të mjerueshme në përçadra, qeveria po përpiqet që prapa krahëve na kontrabandoj një paket ligjore që synon të kthejë censurën në Shqipëri. Liria e shprehjes është themeli i demokracisë dhe është çelësi i gëzimit të të drejtave të tjera civile, politike dhe ekonomike sociale. Si mund të mbrosh të drejtat e tjera, po nuk pa të drejtën themelore që të ngresh zërin kundër padrejtësive dhe shkeljeve? Në vend që si vjet të gëzonim 30 vjetorin e rënjes së murit të Berlinit dhe fillimit të revolucionit të kadifejnë që e shembi komunizmin e Europën lindore, ne po përballemi me rikthimin e nenit 55 për agitacion dhe propagandë të kohës së diktaturës. Dy projekt ligjet e propozuara mund të konsiderohen vetëm paket anti-fjallës e lirë, sepse i akordojnë AMAS dhe AKEP-it kompetenca gjyqësore, i shndrojnë këto dy institucione në censor me forcë kërcënuese dhe sankcionuese kundër medjave të lira. Këtë sulm kundër lirisë shprehjes e kanë artikuluar më së miri 10 organizatat ndryshme të medjave nga brenda e jashtë vendit, të cilat e kanë denoncuar këtë paketë ligjore dhe i kanë bërë thirrje qeverisë shqiptare që të tërhiqet prej saj. Gjithashtu është e turpshme për vendin tonë dhe për popullin tonë që qeveria Rama po shtyn me arrogancë një paketë ligjore të kundërshtuar me forcë nga OSBE-ja në të njëjtin vit që Shqipëria ka kryesimin e OSBE-s. Ky veprim nuk është rastësi, por është hapi radhës i kësaj qeverie që po degradon në autoritarizëm për të fshehur dështimet, korrupsionin dhe kriminalizimin e saj në përmjet censurës. Prandaj, duke mbështetur organizatet e medjave që janë angazhuar në mbrojtjen e lirisë së shprehjes, i bëj thirrje qeverisë që të heqë dorë nga paketa ligjore despotike që ka përgatitur. I bëj thirrje përfaqësuesve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të gjithë shteteve të tjera mike demokratike që të bëjnë presion ndaj qeverisë Edi Ramës për të mos ndërmarrë këtë veprim të rënd kundër lirisë së shprehjes. Po ashtu, kërkoj ndihmën e Bashkimit Evropian, Këshillit të Evropës dhe të gjithë organizatave ndërkombëtare që të kërkojnë prej qeverisë shqiptare t'ju përmbahet angazhimeve të ndërmarra për lirinë e shprehjes në kuadër të konventave dhe organizatave të ndryshme ndërkombëtare ku Shqipëria bën pjesë. Por ajo që është më e rëndësishmja, ju ftoj ju të gjithë pa dallim bashkëqytetarët e mi që palën anash solidaritetin ton ndaj viktimave të fatkeqësisë natyrore dhe njerëzore të tërmeteve, të mobilizohemi me të gjitha forcat për të penguar këtë atentat kundër lirisë së fjalës në vendin tonë. Kjo qeveri nuk do mund të na e mbyll gojen.